a lidh me gjykatën speciale. E ngullë me kujdes, zotin Leta, dhe mendoj që nuk është vetëm presidenti Trump si person, janë republikanët dhe demokratët që garuan dhe Amerikanë të përcaktun për të zgjidhur problemin e sigurisë, pra luftës në Ukrainë, luftës në Palestinë, në Gaza, dhe përcaktun edhe për ekonomi, sepse pra dështuan demokratët të adresuin këto çështje, dhe republikanët pra në krye me Donald Trump e fituan gara dhe tash jena para një realitetin në si Kosovë e vogël, në temen e kena të në kontekst me Kosovën, me fakturin shqiptar dhe me Ballkan. Këtë temë shumë e rëndësishme për bërja e administratës. Por na si Kosovë, unë e poshtë dhe një deputet Lëvizje të vendu, se parlamentar kështë tonë që ka kuptu Grenelli që ka gabu me Kosovën, pra na duhet të kthehemi tek fillimi, sepse na nuk mund të ndryshojmë realitetin. Me fiturën e Trump, edhe geostrategia, edhe qasja kompleta dhe në Evropë, ka ndryshu, prandaj, sepse jemi akoma të jetu në një but një polare, ku Shtetet e Bashkuara të Amerikës e në vetëmja superfuqi, por ja është në horizont dhe por rritet gjithmonë BRICS-i dhe po shihet që do të bëhet bipolare, pra në krye me Rusinë, Indinë e Kinën, pra këtu janë sfidat e reja dhe ne si Kosovë duhet të sillemi ashtu që të arruajmë partneritetin, të arruajmë partneritetin strategjik, besa të kemi persona politik të cilët janë të përgjithshëm dhe të mos bëjnë gafe diplomatike, sidomos ofendime, sepse republikanët i takojnë asoj kategorisë konservatore dhe ata preken më shumë, prandaj edhe i morën edhe më shumë personale. Prandaj s'mundesh të më thosh Grenellit kërko falje, edhe kur ju keni gabu si parti, pra këtu është problemi në raport me Kosovën, nëse e diskutojmë fitoren e Trumpit, sepse atë që tha zoti Jeta ishte një analizë kështu komplet. Pa e përmendur, edhe kjo me republikant, edhe kjo me republikant është diskutabile, se një numër i madh i ish establishmentit republikan, edhe figura kyçe të partisë